Gjatë vitit 2021, gjykata e lartë ka dhënë 3.609 vendime, por sërish numri dosjeve që presin të gjykohet mbetet i lartë, me 35.000 të tilla. Ngarkesa për nën gjyqtarët mbetet e madhe, pasi një prej tyre duhet të shqyrtojë rreth 500 dosje. Sipas vënës kryetarit të gjykatës së lartë, Sokol Sadushi, për të ulur numrin e dosjeve, duhet të rritet numri këshilltarëve ligjor dhe plotësimi sa më shpejt i trupës me 19 anëtar. Numri i vendimeve që janë marrë gjatë vitit 2021 është më i lartë se çështjet e regjistruara. Për vitin 2021, gjykata e lartë ka dhënë 3.609 vendime. Zëvendës kryetari i gjykatës i bëri thirrje të gjithë palëve që drejtohen me rekurs në gjykatën e lartë, të jenë të kujdesshme dhe të plotësojnë kriteret konform ligjit, që kërkesa e tyre të pranohet dhe të mos mbingarkojë gjykatën. Në këtë drejtim, është i nevojshëm rikonsiderimi nga institucionet publike i rekurseve të paraqitura prej tyre për çështje të cilat nuk kanë aktualitetin apo interesin publik, për arsye të mënyrës së formulimit të rekursit, për shkak të humbjes së çështjeve në dy shkallët e gjykimit, por edhe të ekzekutimit të vendimeve prej palëve fituese. Sokol Sadushi foli edhe për hartën e re gjyqësore duke shprehur mbështetjen për krijimin e gjykate të vetme apeli, që do të ndihmonte edhe në unifikimin e vendimeve, ndërsa problem mbetet numri i ulët i gjyqtarëve dhe prokurorëve në rang vendi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.